ارتستیکی سراغ پرده خب ممرمانی از نکاره میدی پاولین پرکس ایتیلی نگالیان پاسونید ما بمرابا زخونیش تا نیرس për hir të vërtetë shkojnë për jetësi gjë që nuk e ka privilegj gjithkush. Unë e bada mik, mësues, bashkëpunëtor, edhe me thënë drejtën ajo jetoi jetën, i vuni vulën, u mishnu me teatrin, me spektatorin, i cili ma domenja ka me pas nërmenje edhe kam se personalitetet tila unë e kam qujt kolona vertebrale e varjetes shkodrane ishte shumë plansh ishte njërzor e një mote elementin e ri ka dhanë kontribut të pashoq në kalan paso një gjerë zakonisht male a ken shkoll në vedi a ken aktor i dimensioneve në nivel të nalt edhe do të thosha do t'i muojnë spektatorit, do t'i muojnë teatrit, do t'i na muojnë tanëve. Keni një episod që do t'a kujtoni gjithmonë? Kam shumë episode me te, se për hirë zvërtec, i hirë kam pas fatin e mall edhe nërë me lujt me te, por episodet janë të shumë ta unë po të kalzoj një në sensin e bashkëpunimit sepse duhet me ditë Paulin Preka ka kanë një fornizus, një magazin edhe ka kanë buka teatrit të stratë shkodrës në një materiali cili ka met si që ashtë anër grash a elementi kur qëtë prej vorit në kohën e demokracisë Paulini kështë e zakonë shkrute në tafletoret me vija me laps edhe nga që kishim ko që bashkëpunoshim bashk në lëmë pushimit me ledhen materialin me ledhen materialin edhe rëmë të më panë sy unë pa një që beve me anë e bajtë demë këse ha tha nuk pëlqeje si mos më pëlqeje i thash ti se din qa ke e ba egzashmë tha dhe me tha nga ka në kash altruist sa nuk ka pa, nuk ka pas që me pas, ka pas që me pas mlete se ka ka në kalas edhe unë dhe ta kujtoj gjatë ma mërmen një alë popli shkodës dhe ta kujtojnë gjatë e përjetë që për kjoftë kujtimi ti ju falenderoj e ju